Problemi këto që të kënë, me bëmë të karantinu si problem. Me t'izolu. Karantinu, kjo është ma keqe po flashe, karantinim është, mos më të shkep virusi jashtë. Me të bloku komplet. E ty me të majtë gjatë virusin tënë, është problem. E ka gjasha që, për shembo, nëse s'dojnë me ndërhyte na me her, e lojnë të karantinu, sidomos Kosovën, këtë rrashtë se Serbia ka situatë tjetër, edhe sidomos qeverin Kurti. Që kë karantinemi i kësaj qeveria do t'i shkakton të pasojat maja vetë vendoshës, po se po si subjekt politikë, se faktura po shtaj akumulohet, nuk mund është me e këthuj prafa, fajnë. Se me gjatë e qeveri i ki 52%, ministra janë, krye minister, unë i kësha lutë edhe në vëve, dhe sot edhe zdo ditë, edhe zdo ditë, thëmë, nuk ka vonë, thirëni, alatët tonë që kanë qenë tu, për nuk o mare me thirë ato që ka gjujtë bomba me të apështu jetën, Amerikën, ka bombardu Serbin, thirëni, po dojmë eqë, basë të kërkesh e qëjë, po dojmë pashtu më artë e ju me kry punën. Unë besoj që këtu, veç kjo kam betë, nuk ka shumë rrugë tjera, nëse nuk bëhet kjo, me shiguri që na jemi vend demokratik, gjithë në zhidhja, si me dalë për prej status quo, sa karantinimi, po nuk është thelbi aty, ajo është e mrama, besonin këtë kohë. A do të kete qeveri i kësi, a si, a do të një mokë kushkujnë qeveri, o besonit mrama atë janë.